Mr. Clodi, apo Clodi the Yoga Guy. Si të vi ty për më marë, si të duash ti, Po ti si ndjesh më mirë të të thrasin? Atëherë, si të më thrasin, do më thënë, në përgjësi më thrasin jogisti Tiranës. Wow. Po, ndërkohë them okej, dhe jogi Klodi, do më thënë, prapë më shkonë, ose Klodi jogisti. Ndërsa në Sepse social media yoga me Clodit. yoga me Klodin, absolutisht. Në Pra kush do që ndjek, shkoj social, yoga me po, yoga Klodit. me Klodin, gjithë kështu pastaj. Pastaj në Tiranë, është i vetmi njeri çun, është mbret me biçikletë dhe tapet në kurriz, domethënë, edhe kështu gjithë thonë, "Ai çuni me tapet, po, ai Klodi jogës." Edhe O kështu. Klod, kush je ti, realisht, përveç kësaj pjesës i jogës? A kush do të thoje ti është Klodi? Jo, Klodi është, domethënë, një djalë aq sa i fort tregohet, pra në esencin i fort, guximtar, e tjerë, por them është edhe i Klodi i ndjeshëm, i dashur, që preket shpejt. Disa thojnë, bëh, që ditën e herë, qanë ti thë? Pse, mos duke më gjë i bërë prej betoni, unë prej drase, pra dhe unë jam mish, lëkur, kocë, këngenjë, energji. Pra, jam edhe ky Klodi shumë i ndjeshëm. Pra i ndjeshëm jo vetëm kundrejt njerëzve, po situatave, po ku ta di, do më thënë të dhimshme, por çfarë do lloj gjëje, pra si edhe kafshëve, natyrës, sidomos, pra kur shikoj diçka që thyhet, diçka që pritet, është diçka do më thënë që janë, edhe tani aktualisht që flasë për shumë për natyrën, më vjen një si, po themi si rënqetje, po dhimshurie, sepse kalova diku, domethënë në një vend që është afër shtëpisë time, ku po bëhet një mega building që tek Sheratoni i vjetër, dhe duke parë që ato pak nga pak po afrohen, po marrin gjithë atë pjesën që unë e adhuroj, që dal me qenushën time vrapoj, domethënë jo vetëm për mua, por për një pjesë shumë të madhe që e duan atë vend, nuk do ta kem më. Dhe kjo është fatkeqësi. Është fatkeqësi sepse them dy gjërat që un kam, domethënë si parim, them ekonomia dhe ekologjia janë dy gjëra që duhet të zhvillohen paralelisht. Dhe jo të shkatrohet ekologjia dhe të zhvillohet vetëm ekonomia. Sepse kur ndodh kjo, them tregon domethënë mos civilizimin e një vendi, kriminalitetin e një vendi. Pse? Sepse pa ekologjinë ku do shkosh? Kush është ai për shkakun që futet brenda, po themi, në një, po marr shembull në Champs-Élysées, në Londër, apo ku ta di aty dhe thu, a kupton çfarë bukurie, por nuk mund thuash dot çfarë kënaqësie. Ndërsa ti futesh në mes të natyrës dhe thu, o, sot që fa kënajsia. Pra, kjo është Kjo ajo do të regoj se më nga sëmë me këtë gjë, do të regoj një qka tani, që do mërzitesh pak, për ja që është pjesë e rejës. Realiteti. Më thënë, unë po shifja para disa ditër, se që farë ndodhë me botën. Dhe është një faqe, që unë po shikoja, a e titi sa hektar është duken në ditë, sa hektar kjo është duken në ditë, atëherë. 3.510.488 hektar zhduken gjatë një viti. Çdo vit. Kështu që Klodi, fatkeqësisht, ekonomia dhe ekologjia Nuk po shkojnë nuk paralelisht. shkojnë paralelisht. Po dëgjoj, unë them këtë, do vi një brez, do vi një brez, shpresoj që ta kuptojnë, sepse çfarë do lloj gjëje është si puna e frymarrjes. Pra gjërat duhet të shkojnë paralelisht. Do ka vetëm një gjë që nuk, po themi, nuk ka dy faza, por ka tre. Është vetëm sporti. Do të thonë fiton humbos e barazim. Gjërat e tjera duhet të shkojnë paralelisht. Pra merr frymë, nxjerr frymën. Merr, jep. Okej? Okay? Pra dhe puna e kësaj. Do ekonomia dhe ekologjia. Pra nëse do shkojë vetëm ekonomia, në një moment ku do ndërtosh? Do fillosh do ndërtosh në ujë? Pra natyra ka një gjë. Do duroj, por në momentin që do japi një shkundje të fortë çdo gjë që ne kemi ndërtuar, që mohim që mund mendojmë që janë të parrëzuara, të xhon në zero, po jo zero, po minus në zero. Pra un them edhe tërmetet që ndodhin këta shkencëtarët apo këta diun inxhinierët i shpjegojnë në formulat e tyre që thotë plaka tektonike ti po nuk kam qenë mirë fare në fizikë. Por ndërkohë sot, duke qenë se un domthon studioj trupin këtë mekanizëm kaq perfekt që ka bërë madhështia, themi një të gjë është edhe natyra. Pra
I gjithë universi nga tyra është përbërë nga 5 elementë. Tokë, ujë, ajër, ngrohtësi dhe hapsirë, hapsira përfundë. Trupi njeriut është përbërë nga 5 elementë. Kocka muskuj, gjak, pra që është ujë, okay? Frymëmarrja, oksigjeni, ngrohtësia dhe intelekti, ndërgjegja. Hapsira e pa fund. Pra, mendja nuk ka fund. Okay? Nëse një nga këto element do i mungoj natyrës, ne s'do mbi jetoj. Nëse një nga këto element i mungon trupit tonë, ne prapë s'do mbi jetoj. Por nëse ne pra nuk jemi në harmoni me natyrën, pra çka do thot? Them që të ndërtosh, a, unë them natyra është bërë në mënyrë perfekt. Pra, që perfeksioni nuk ekziston në gjërat që ne bëjmë, po themi pra ne kërkojmë të jemi ekselent në gjërat që bëjmë, natyra për mua është perfekt. Koha është perfekt. Pra çka do thot? Liqeni është bërë këtu, sop është bërë këtu. Kodra është bërë këtu, fush këtu. Përse? Për të krijuar ekuilibër. Që ne mos fundosemi. Ndërkohë ne çfarë po bëjmë? Po e marrim ujin këtu te liqeni, po e thaj, sepse po bëjmë një hidrocentral, sepse do ndërtojmë këtu. Tani është e njëjta gjë nëse ne na fusin një shërim dhe na fillojnë na thithin gjaku. Okej? Okay? Çdo ditë na pak. Në një moment çfarë do bëjmë? Do fillojmë të lëkundemi, do bëhemi anemik. Do rrëzohemi, sepse nuk mbajmë më. E njëta gjë dhe natyra. Në momentin që ti po ja merr ujin, pra përderisa toka është në 75% ujë, në një moment çfarë do bëj? Do filloj të shkundet. Dhe nga momenti që do shkundet, të fundos mund ty gjithçka çfarë ne kemi ndërtuar dhe nuk pyet, domethënë se kush je ti sa para ke ti. Nuk është selektive. Pra, unë them që do vi një moment ku njerëzit, pra njerëzit, këta, po themi që mendojnë që thotë hej, këtu, sepse duhet ndërtuar këtu, duhet bëj këtu, para aty. Dhe kur po shikoja, domethënë para ca ditësh, ku vetë çova një qenushë diku dhe ndalova në një vend që unë e adhuroj, dhe liçeni ishte thar, dhe kam bërë një video, nuk e kam publikuar, një video shumë të vogël, dhe them kur pema e fundit të pritet në natyrë, kur liçeni i fundit të thahet dhe peshku i fundit do kapet në det, sepse janë tre gjëra domethënë ku njerëzit ka konsumator abuziv pafund, çka do mbetet njeriu? Vetëm paraja. Dhe do kuptoj se paraja nuk hahet. Pra, duke qenë se ne them jemi bërë, nuk po unë veten time e fus konsumator abuziv para se të lidhesha me jogën. Por sinqerisht, jo konsumator abuziv. Pra, çka duhet të them konsumator domethënë abuziv? Rreth par, domethënë femrat janë kategoria e parë. Te konsumatore do më thënë që shkatrojnë natyrën. Më se thuaj këtë. Jo, do më thënë. Më se thuaj këtë. E di përse? Sa më hape një luft. Podcasti tani vetëm të në shajnë. Jo, atëre, sepse do thënë, ua, qëfar po thua? Do më thënë, do më thënë që duat i bindë dhe të kuptojnë përse. Përse them janë konsumatore abuzive? Meshkujt, je dakord me mua që janë shumë pak që dalin bën shopping? Ti del për shopping? Është vërtet, është. Pra, rall herë. Okej. Pra, do. Por edhe shumë pak ato janë dy gjëra ne blejmë. Po. Okej? Okay? Ndërsa rrobat në përgjithësi ne kush ne blejmë? Gra. Nëse o pra, gruaja ato janë abuzive edhe për neve. Edhe për ne. Pra, unë them këtë. Nëse njerëzit do mendojnë vetëm kaq, domethënë jeansat për shembull. A di sa rroba kanë në shtëpi për shembull femrat flasën, se ne mëojmë që nuk i veshin ose si kanë veshur zjarri janë akoma me etiket. Sa të duash. Një palë. E ndezë zjarrin po, këtu. Jo, e di pse? Është shumë e rëndësishme ky si informacion. Një palë jeansa duan 360 litra ujë të bëhen, bro? Wow, wow. Po, një palë sutiena duan 280 litra ujë të bëhen. Po tani s'mund t'i themi femrën atrin pa sutiena. Jo, tani ne kemi lindur pa rroba valla, të ka gjë e ti e ke parasysh e ke vënë në herë kur zhvishesh çfarë energji e ke? E mban në video me vën po? Unë sa desha të ngacmoja sepse unë Klodin për ty, ne kemi jemi miq. Dhe kemi folur, por nuk e dija që ishe kaq entuziast për pjesën e natyrës. Po, që e ke, jo, e dashuroj. Nëse të pyesja, ky Klodi që është sot, është Klodi që ka qenë përpara. Pra nëse, ne të dy, do ishim takuar në moshën 16 vjeçare. Pra, para, kujtë 20 ca vite, sa i vite. Do ishim miq në dy? Absolutisht po. Pse? Sepse, e njëjta energji, pra, e njëjta energji,
Mbase në atë kohë mund, nuk mund kishin të njëjtë këto mendime që ka kemi sot, pra këto parime që ndajmë njëri tjetrin. Por do kishin të njëjtën energji, të njëjtën ndjesi, të njëjtën feeling. Pra, unë mendoj që edhe ti në rinin tënde ke qenë çik harrakat. E jo, jo ajsta e ti, ëh, do të bëjmë një pagë më. Jo, unë kam qenë shumë. Unë kam qenë shumë, por ka një gjë. Do të them, duke qenë se unë isha aq harrakat, ty do të pëlqente dhe do më ndiqet kjo çmenduria ime. Do të them, pse? Sepse nëse ti sot e ke, sepse e ke, do thotë se e ke zbuluar. Pra, e ndeze, ajo ka qenë aty. Thjesht jeta në një moment ta nxjerr, ta sjell dhe ti do të them, ku ta di, është njëta gjë si të kompozosh për shembull të shkruash poezi apo ku ta di, është diçka e ty ajo. Do të them, ne nuk na ka shfaqur, nuk na ka ardhur momenti që ta ngatrojmë dhe duhet ta shfaqim, ta bëjmë pjesë të jetës tonë. Pra, sigurisht, siç thash që edhe unë dikur kam qenë konsumator, nuk po them abuziv, nuk e kisha këtë idenë që të mendoj për shembull, bleja me të vërtet gjëra të shtrejta. Pra, më pëlqente gjëja klas. Don një kostum për shembull që mund të kushtonte 200-300 euro, ku ndërkohë sot them, pra unë kam harxuar dy gjëra, parat, por edhe njëkohësisht kam harxuar, po themi, sepse si ka prodhim, pra, pse ka prodhim? Sepse ka konsumim. Nëse nuk ka konsumator, nuk do prodhoj. Nëse kthehemi në krahun tjetër, pra, nindi, bro, nëse kthehemi nga ana humane, pjesa më e madhe që shfrytëzohen në rroba qepsi, kush janë? Ja fëmijë, 13 vjeç, na shtat motor. A kupton? Pra, ai Zara që prodhohet në Indi, ai di, domethënë njerëz mbas sa nuk ai di se sa ankimime dhe sa protesta janë bërë sepse janë bërë xhirime. Fëmijë 13 vjeç nga shtat motor në makineri dhe çfarë japin? Mund t'i japë $5 në muaj. Jam shumë dakord. Këto gjëra ndodhin dhe kanë ndodhur dhe do vazhdojnë gjatë gjithë. Absolutisht. Nuk do i ndryshoj unë, thjesht ishte tema. Atëherë qëllimi i këtij podcasti, e kësaj bisedës tonë. Pra, me qira fjala, kjo është biseda e parë, podcasti i parë dhe Klodi është numër 1. Patjetër kemi filmime të tjera që janë bërë, por si podcast është i pari. Pse? Energjia jote është ku diun e një lloj të veçantë dhe ne duam në te super vlerat sjellim njerëz si ti, njerëz të cilët janë unik, janë të veçantë, janë special, që kanë bërë ndryshim në jetën e tyre dhe patjetër një nga gjërat që ne duam të flasim është ndryshimi. Mit. Pra, unë di një Klodi i cili në moshën 16 vjeçare rrinte me thika në bras, me kallash në dorë dhe kush afroi që lagja e vet kishte punë me Klodin, apo jo? Po. Dhe tashmë është i Klodi që ngordh për natyrën, ngordh për qenushet, ngordh për macet, ngordh për gjërat e mira, për ushqimet e mira, për ku dëgjon, për barin, për të gjitha këto gjërat e natyrës. Ndërkohë që Klodi atëherë ishte Klod jo përdorues, por edhe shkatërues, Klod Jäger, Klod. Pse kë ndryshim? Si ishte Klodi atëherë? Atëherë unë mendoj se nuk ka qenë Klodi i lindur. Unë mendoj se ishte koha e tillë. Pra, kjo periudhë ka qenë viti 96, pra po themi 90 kur filluan rrëmuara. Pra, fundi 95-s deri në fillim 97-s. Derisa u nika. Do të thonë, para këtyre viteve Klodi ka qenë gjithmonë energjik. Pra, këtë energji e kanë patur. Çka do thotë? Në shkollë për shembull, kur binte Zilia, në fshat na e kemi patur domethënë shkollën, si gjithë gjimnazit, hyrë në korridorin aty dhe mund duhej koha e humbur sepse doja dilja jashtë vetë të dilja nga dritare. Dilja nga dritare. Dhe, dhe, po, a kupton? Dhe zyshja thoshte, "Klodiani ku vaj? Klodiani kishte hyrë poshtë dalën domethënë kjo." Edhe ai ka bërë harakat. A kupton domethënë kur i mendoj tani ka qenë aq shumë gjëra që, domethënë me të vërtetë them, pra, nuk ishe i dëmshëm, por isha shumë energjik, isha shumë i dëmshëm. Ti nuk e bëje njëherë, bëje rregullisht. Po, rregullisht. Okay. Dalja ime ishte vetëm nga dritarja. Dhe ishim mësuar ata domethënë që unë dilja nga dritarja, nuk dilja nga derë. Më kujtova atë shoku ynë Tili. Pa Tili, ka i filmi i vjetër shqiptar që hynte nga dritarja, dilte nga dritarja. Dilte nga dritarja. Griste rrobat. Për këtë bëhet ti? Për këto atëre, pra edhe një herë, them kam qenë shumë i lëvizshëm. Okej? Okay? Domethënë, por nuk kam qenë nuk mund ta them vetëm për shkakun ku kam qenë në këto dy vite që kam qenë
agresiv, apo kam qenë po themi i dhunshëm, apo ku ta di. Por kam qenë shumë aktiv. Pra shumë i lëvia, kam qenë shumë romantik. Që vështoj tjene, do më thëmë, këto e kam patur, më ke di, në një mo shumë të vogël, më ka filluar kjo romanticizmi, për që e ti bëja komplimente vajzave, patuda, këta di. Dhe që në vogli, do më thëmë, vajzat adoroni të rini me mua. Si edhe tani me është donë. Okej. Okej. Dhe, pra, në vitin, pastaj, në kur filluan rëmuarat, le të themi 96, pra dimi që 96 në plasi do më thonë që u hapë që të shka dhe... Pra ne jemi do më thonë 8 fëmi, jemi 4 vlezër, 4 motra dhe... Mërshëla. Po, një ekip futbolli dhe nga motrat sigurisht, asnjëra nuk ishte emigruar, por nga vlezërit do më thonë këshin emigruar 12. Që do thotu nisha me i madhi, po me i madhi do më thonë 15 vjeqë, as... 15 të temi, as 15, 14, anyway, diçka e tjilë. 83, 93, dhe dhe, po, 14 vjeç, 15. Dhe, kur fillon që u hapen pra këto depot, këto që filluan rëmurat që, pra unë ti mosha, ime do më thënë, i në bajnë mund që i kanë përjetuar. Shumë mirë, me ajme, me... Që do thot, do më thënë, të, nëse do të vinte plumi nga koka, ishe diçka normale. Thjesht do të qoje flokët në vënd. Dhe, më kaluj diçka para fityrës. Dhe ishin vite që tani aktualisht unë mund të arrij të mbyll sytë dhe të çoj mendjen, memorien time në çdo skenë që unë kam përjetuar, kam parë dhe kam bërë. Por e përjetoj kështu, në detaj, me vende, me pika, me skena, me ndjesi, me energji, me çfarë do lloj gjëje. Dhe duke patur katër motra në shtëpi, dëgjoja që i ku motra filanit, u rëmbyja filan gocë, filan vëndë. Koha kur i merni një qonin, pa. Pardon? Pra, dëgjoja për shumë që katë që goca i... Tani, më të vërtet, shikoja për shumë që një pjesë e madhe ishin femra për shumë që në base nuk ishin familje, s'kishin vlezër, sepse dinë edhe kur bënin, por kur dëgjoja që kishin nga ta, që kishin vlezër, dhe automatikisht, ky Klodi Gjetlëmen, ky Klodi që ishte do më thënë shumë i levishëm, energji, qa bëri? Nuk duhet të mbroja pronën time. Sepse e kam patur këto gjithmonë dhe vazhdoj ta kem dhe do ta kem. Kam dy parime. Domthonë, familjen dhe pronën janë dy gjëra që nuk duhet të më prekë askush. Sepse pronën e punoj unë, familjen e ushqej unë. Pra këto dy gjëra i zhvilloj rrison. Okej? Dhe nga momenti që them dikush më prek, nuk e di, edhe aktualisht që mbase jam bërë një luftëtar shpirtëror, do e kisha shumë vështirë që të prisja të merrte një vendim, për shembull drejtësia. Sepse, është fatkeqësi, thua, drejtësia është një çik vështirë, nuk ekziston. Pra aty do bëja drejtësi vetë, në mënyrën time. Dhe duke dëgjuar këto gjëra, automatikisht doli domethënë ky binjaku, domethënë, po ja vëmë një çik sepse Luani që ishte fshirë për Klodin. Po, domethënë, si shenjë binjaku që jam, se të gjithë të thonë, jo binjaket me dy fytyra. Them, atë që ngacmon ajo do dali. Dhe një, do më thëmë, ishte këj binjaku i mirë, që ishte ty, do më thëmë, i shkafte, apo këtë edhion, dhe këj tjetri, këj binjaku, që ishte Luan, pra këj binjaku i egrë, mendoj unë, doli pastaj, sepse duhet mbronte motrat, sepse duhet linte një shenjë, duhet linte një njollë në të qytet, që hej, kush është motra Klodit, bu, mos e shiko. Dhe, do më thëmë, në lushnje, çunat me njënin, okay, domethënë, por duke qenë se lushin diçka, domethënë qytet i madh në disa lagje dhe nuk me njënin. Dhe po them, është diçka që sharake, domethënë nuk e vë ignorancës, sepse është diçka që isha i vetëdijshëm që po e bëja, edhe pse e dije që nuk ishte diçka e mirë, por duhet ta bëja, sepse nuk kisha as babain aty, as vëllezërit e mëdhenj. Kush dikush hjethe syt motrës, domethënë e vogla ishte e vogël, por këto tre tjera, domthonë e them këtë, domthonë disa meshkuj me mentalitetin shqiptar nuk mund të thotë për shembull ka motrën e bukur. Unë për shembull them fabrikat e mia kanë qenë aq të mira sa që malli kanë qenë mirë, si çunat edhe nami dhe babi. Po. Edhe si çunat edhe gocat. Dhe kishin pamje, ishin bukura, ishin gjata. Dhe kur bëi fjalë që dikush i jetë të syt, nuk i thoja pse shikon. Por vetëm thjesht i ktheja dhe bjerë. Domthonë kur e mendoj tani, them, wow,
nuk e di si jam gjallë. Unë këtu ishin skenat e fillimit. Ishin skenat e fillimit dhe më pas kësaj, situata bëhe me e egrë, unë bëheja me e egrë. Pra, nuk isha unë i egrë. Pra, erdi fundin e ishte gjallë, situata që po bëhej më e vështirë dhe unë duhet të përshtateja situatës. Pra, nuk isha unë Klodi. Ishte situata dhe situata e bëri Klodi që të përshtatej me atë. Okay? Pra, themi, situatat janë këto. Ne duhet të përshtatim situatave, ose ti evitojmë situatave. Unë nuk mund të evitoj edhe. Sepse nëse do evitoj edhe, do thotë që duhet merja motrat, familjen e tikja. Por duke qenë se isha aty, dhe kështu filluan. Por njëkohësisht isha edhe në lagje kështu, gocat e lagjes, domthonë, ose gocat e shkollës, klasës, nëse dikush do i shikonte apo që dinë, dhe automatikisht çfarë bën në lagje, unë krijova një si të them, një simbol që rrinin flinë rahat brendat. Po, flinë rahat prindrit. Ço thosh, okay, s'na ngatfor njëri gocë se kemi Klodi këtu. A kupton ose të çumat e lagjes, u bënë edhe çumat pak a shumë se ato që kishin motra. Okay? Pra, u formua një grup shoqërie, ata edhe ata budallin si puna ime. Domethënë, dëgjoja në një diçka për shkakun të kultu. Okej, okay, filan vëm hyp makinës, bum, mrava dha ato. Domethënë, aq më tepër kur ti ke një grup, po themi shoqërie që të ndiqte, merrje dy fish hof. Dhe domethënë skena ti la un kam bër pafund. Domethënë qëllim me thik. Pra dhe njëherë, them nuk i them tani këto gjëra që të kem turp, nuk i them me krenari, por i them sepse kanë qenë pjesë të jetës time, nuk mund ti fshi, por them të gjitha këto gjëra që unë kam bërë, të gjithë ky udhëtim i jetës time, kjo eksperiencë e jetës time, më kam bërë kjo që jam sot. Grumbullimi i gjithë gabimeve të mia, eksperiencave të mia, në të 99-at që mund të kem bërë, më kam bërë kjo që jam sot. Pra kjo pema, do më thonë me eksperienca pa fund. Dhe them, kjo pema ime ka e shumë fruta për të dhënë të këtë tjere, që them, mos të bjenë në hapat ku më kam rënë. Unë kisha, edhe nuk kam patur njërës që të më thoshim për shumë, hey, orienton, mos e bëj këtë. Pra, eksperienca ime është libër i përjetuar, nuk është libër i dëgjuar. Pra, jam djegur, kam gabuar, kam rënë, por kam dalur pa më dhënë dorë dikush. Pra kam dalur me forcat e mia. Dhe duke qenë se kam dalur me forcat e mia, kam nxjerrë më të mirën nga ajo eksperiencë, nga ai gabim. Dhe pastaj ndodhi diçka që ty të bëri të shkundesh e thoje që unë ndodhi diçka që unë duhet të ikja. Sepse nëse nuk duhet të kisha ikur, nuk them që do isha sot një big gangster, domethënë një gangster i madh. Për faktin sepse të gjithë gangsterat e në atë koshën, do më thënë gangsterat që kisha edhe të fisit, sot nuk janë gjallë. Nuk janë gjallë dhe unë do më thënë përdori një filozofi, sepse çka do thotë gangster, pra ti jesh i fort, dhe dim që gjërat e fortat nuk kanë përjet... Thyë në kolaj. Thyë. Pra, është si puna e dhëmbit me gjuhën. Pse bjen dhëmbë? Se janë fort. Bje gjuhën? Jo. Pse nuk bje? Se është fleksibër. Okay. Pra, nëse do kisha ndënjur, sigurisht do isha lapidar diku. Nuk e di se çfarë viti, a kupton? Por që them, do kisha dalë dikush tjetër me bollallase unë që do më kishe bërë diku lapidar. Por ndodhi diçka shumë e fortë nga këto gjërat që unë pastaj them quaj këto shumë vogla, që them fati im që nga fati yt edhe që ndodhi ajo, se po mos kishte ndodhur, nuk do të kishte ndodhur. Them dy, domethën fati që ndodhi dhe ndodhi pa viktima, po, që ika dhe fati im se nëse do kishte viktima, sigurisht do isha në burg, por në atë kohë isha minoren, do kisha bërë, ato kisha, do kisha dalur, po do isha në hasmëri. Por do ishe po, do kisha. Apo pra do kisha ato dhe. Dhe them që ndodhi kjo, pra që unë duhet ikja. Pra, kjo ishte ajo, po themi, gjëja e fortë që unë ika dhe sigurisht, them, edhe ikja ime, pra gjithë kjo nisje dhe nuk e dinte askush që unë dini që isha fshehur, por nuk e dinte askush që unë kisha ikur, do më thënë isha arratisur. Kemi qenë unë, një shoku im, do më thënë edhe i budallasi puna ime që unë bë pjesë asaj skene dhe
Pra mos e bëj të duket sikur ishte një skenë wow. Skenë ku ti nxjerr regallashin dhe qellova. Po, qellova. Si, domethënë, pikërisht, le të themi, pra se duket sikur ne jemi në sheu gjëra. Po. Domethënë, edhe kjo gjithmonë lidhe me motrat, domethënë, edhe kjo. Domethënë, një gangster në thonjza, që vjen nga Fieri, shikon edhe tani motra e dytë nga të mëdhajat. Motra që unë e kam më shumë kështu pikë të dobët. Dhe kishe darë shtë ndalon, dhe kjo s'kishe ndaluar, se dhe ta kishe kap me dorë, me zorë, do më thënë gjithë. Dhe kështu për e, kur erë në shpi, do më thënë aty s'pash, më, i më rëthyrë kalashin, nëse dheri dje, shkoj me thikë, atë moment ishëm kalash. Dhe i këtë si grupë, si qishi? Do më thënë, qëllimi ishte shko dhe vrite, nuk ishte, do më thënë, pra 16 vjeç, as 16, jo, 15 e gjysë. Sot, pra, nuk ishe kështu reflektim, kishe vetëm thjesht action, në shko dhe vepro, sepse bëri këtë gjë që s'duhet ta bënte. Dhe, pra, me këto që ishin pastaj, sepse policia në kërkonte, u bëti shka, do më thëmë, në goxha, në lushnje, policia në kërkonte, u fshehem një 3-4 net në përfshatra, pas ta ishe një grupë quna që dini rrugë që do në thonjza që dinin që do iknin për në Greqi. Ata morën drejtim tjetër, ne morën pas taj drejtim tjetër, po ndërkohë ne s'dinim as ku të shkonim. Dhe eksperienca jonë, do më thëmë, deri sa kemi dalë në fshat, ka qënë 9-10 net duke esur në përmaj. Do më thëmë, 16 vjeç, në një moment, do më thëmë, 2 ditët e fundit, kishim më, domethënë, çka kishim marrë dy tre gjëra kështu me vete për të ngrënë, s'kishim më. I kam provuar edhe unë. Po unë kam provuar përpara se kam provuar 93-shin. Ëh. Dhe atë çka na mbeti pastaj që ne ushqenim, ishte borë në përmale, ku gjenim ne i lajthi kështu ose këto çka ishin sa si pemë të rrëshkta. Pra nuk po kishim më trupi jon, po na linte, sepse ram në një mal ku quhej mali Kurthit, nëse mund ta përkthej domethënë eksakt në shqip, ku ti vije vërdall dhe ktheje po tek e njëjta pikë. Ti merrje devijim, mendoje se je vije po tek e njëjta pikë. Wow. Po. Dhe shumë njerëz, pra gjenjore, ngecnin dhe thonë që kanë humbur dhe jetën aty, sepse s'kan ditë si dilnin. Dhe fati ynë që domthonë një grup çunash ishin nga Skrapari që e dinin domthonë vendin që doshim që ne dole. Se për ndryshe do kishim ndenjur atje. Domthonë pastaj nuk është ndejte shumë Greqi. Jo, nuk domthonë me Greqi kam ndenjur tek një vit e gjys diçka e tillë, pra sigurisht sapsova gjuhën. Pra 97-98 në jemi në Greqi? 97 dhe 98, në fundin 98-ës, po, kam qenë në Greqi. Do në deri nga fillimi, as fillimi, jo. E di pse po t'i bëj këto pyetje, se duat të di kur ke përfunduar në Bruxelles? Unë në Bruxelles kam përfunduar në aprili i 99-ës. Dhe i e marrë aty me shumë gjëra, një nga këto ka qenë që të qoj njërës ke maunet. Po, atëherë. E di që mundu m'kesh quar dhe mua aty. Ja, do më dhe mësevë, ja pëse u taku më atëherë këtu. Unë, pra më dajtë e shatë nga të smajë, nëse kemë bërë këtë pisa. Jo. Unë, korrikë të 99-ës, kam marrë një vit Schengen, se bashkë me një grupë quna që ishin student mirë ke shkencët e natyres, për të mësuar italisht. Dhe kemi shkuar në Torino, via Cavour numero 9, kemi ndetë aty, më thënë, ca ikën direkt nuk erdhëm fare, dhe sa unës bashkë me ishë avontim, ndetëm për atë 2 ose 3 javë, më duket, shkuam një leksione, dhe pas taj thamë, ikim. Dhe unë isëm, vizën e kisha dhe i për Belgjika, dhe kam ndetëm Bruxelles, nga fundi i korrikut, fillimi i gushtit, deri pothuajse nga mezi i gushtit, fundi i gushtit, pra rreth 2-3 javë kanë qenë aty. Okej. Dhe 2 javë të para kam provuar vetë i vimaune. Pra, ikja vetë me autobuza, se me taksi, me idenë për të mos paguar ato, atëherë ishte diku te $600, $700, $800, që të merrin ata njerëz sa marka, whatever.
Un kisha dollar me vete atër, se kisha bërë dollar, nuk e di sepse, dhe ne i kërkonin dollar. Dhe thasht, mos i paguaj këto, po pra shqiptarë, shqiptarë, të mos i paguaj këto para, thasht për provoj vetë. Dhe kam provuar 2-3 herë vetë, 2-3 herë kam përfunduar në përkëshu vëndë, dhe njërë përfundova në Amsterdam, në një vënd atje, dhe nga Amsterdam i kam marrë për sëri në Bruxelles. Njërë përfundova në një vënd tjetër, në një port. Po, në Hostend ose në Liezebrugge. Dhe për sëri u këthuja, dhe me bukura, policave nuk ju bëhej vonë fare për ne, për na shikonin, ikni. Sepse nuk donin të kishin probleme, e kupton. Pa. Dhe pastaj takova disa ditë, më prezantuan, kuptohet, shqiptarë të cilët çonin nëpër nisnin për në Anglinë. Dhe kishte ishin dhe përsëri kanë provuar me ta 3 herë, pra un kam provuar diku te 5-6 herë gjithsej. Ta çonat nga ishin. E kam provuar me dy grupe, po njëri nga këta ishte nga Berati. Gjithë nisnin atë kohë, por... Ishin se qune nga Berati, ishin një dy qunat të tjerë që ishin nga Kuksi, dhe nga qëfar unë kuptova, edhe pse këta ishin grupe më vete, përsi i bashkëpunën me njëri tjetërin. Pra, vinin të kënjëta ma une, për shëmbu, vinin 3-4 grupe të qunash, vinin 2-3 fugone, 2-3 makina, regulonin atë vullën që hapin vullën, ndërkoj shoferi ishte në hotel ose në hostel ose ishte duke pjetur brune brënda, e hapin me kujdes, na fusin edhe brenda, pastaj mbyllin me kujdes, e vinin përsëri vulën, që mos duket që ishte hapur dhe dilte ky shoferi, shikonte rreth e qark, s'kishte gjë, më unë s'e ecte. Kjo pak a shumë ndodhte. Por mbaj mend që këta shoferët realisht na çonin, ishin zgjat. Pra, unë nuk e dija se kur nisesh dhe kur përfundoi aty ku përfundoi. Ishte kështu, bum bum bum. Tani unë shtriu këtu. Dhe shtrieshim neve aty. Dhe pastaj sapo bëj gati ma unja thoshte, "Zja, ti shpejt tu. Ju atje, ju atje." Dhe ishte një organizim i çorganizuar, po fantastik, ëh. Po që mund të më kesh çuar ti. Edhe shumë mund se. Por si ishte kjo eksperjenca mi se që të bëhet? Do të thënë, një nga gjërat që mua më ka pëlqyer, po do doja ta ndaje ti vet. Me ata që na dëgjojnë dhe që na dëgjojnë sot mund të jem pak nëse dojnë shumë. Është që patjetër, këto gjëra i kemi bërë, i ke bërë ti dhe unë kam provuar ilegalisht, kam kaluar kufirin dhe nuk është se jam penduar për këtë gjë, jam krenar madje për këtë gjë. Pra kam riskuar veten time për një jetë më të mirë. Okej? Okay? Ajo që më ka ngelur në mendje nga ai bisedë që ne kemi bërë bashkë është që unë mund të bëja gjithçka, por asë gjë që dëmtonte një qenie njerëzore. Po. Apo jo. Çfarë do thuash? Dgjoj, pra unë këtë e kam patur parim gjithmonë. Pse? Në momenti pra siç e thash pak më parë, nuk lejoja askënd me prekje familjen dhe pronën. Përse duhet ja prek tjetrin? Pra çka do të thotë që kur dhe them jam krenar për këtë gjë, sepse them nuk janë vetëm parime, po janë dhe vlera të një karakteri, që t'i futem të vjetë dikë në shtëpi, apo t'i fusë dorën në çantë, apo t'i marë dikujt për shembull motrën, apo mos ketë moda, apo t'i marë fëmijën dhe të, po themi, ta shfrytëzoj, sepse do preferoja më mirë që, pra, në Bruxelles, si dhe kam ndenjur edhe në netet e para flia në përparqe, që edhe nuk dija ku të shkoja, ku të rrënë. Edhe unë kam fjetur. Okay. Pra, një nga arsyet e kësaj bisedë të lodhë është që këta të rindë që në ndjekin, të kuptojnë që vla, ne kemi vuajtur, të dy, unë ka emigruar, ti ke emigruar, dhe të dy një ditë bukur vendosë në themina dhe unë tonë t'japim kontribut. Jetojmë mirë, po t'japim kontribut. Pa. Pra ta kuptojnë që nuk është vuajtjet mos kesh internet këtë celulari. Absolutisht. Nuk është vuajtjet mos japi lek mami për të shkor bler rrobat e fundit. Apo jo? Dgjoj, kjo është ajo çka mua, nuk po them me mërzit, po më vjen keq të krenia sot. Sepse, do më thëmë, kur ne bëjmë diçka, edhe tani në këtë moshë, që ne kemi, bëjmë diçka dhe
mund, pra, jemi të vedishëm çfar po bëjmë. Okay? Por rrezikun që ne po marrim ose sa rrezikuam, ne mund ta kuptojmë ose mund ta përshkruajmë më mirë vetëm kur shkojmë po themi 60 vjeç. Kur ne shkojmë 60 vjeç, do shikojmë dikën në moshën tonë, 40 vjeç tu, wow, 40 vjeç sa këy un kam bër këtë. Pra, e një që ta gjë dhe aktualisht. Kur un shikoj një 16 vjeçar se çfarë bën dhe si është dhe ku më rri, them, no. Un 16 vjeç isha po themi në male, okay, apo në Greqi, që nuk flisë greqisht, por haja vetëm time me dhëmë, duke bërë nga 2-3 punë, do më dhëmë punoja në benzinato, laja gjëmat, fryja gomat e makinës, që të bëja 5 lek, duhet mësoja gjuhën, nga aty kam iku në ishuj nuk njëhe asë këmë, por flisë edhe sepse më kam përshyër gjuhët, komunikimi me tjerët. Pra, ku shikoj një 16 apo 17 vjeç, ndërkohë unë isha në për ishuj të Greqis, në Mykonos, që në Mykonos do më thonë rrrr, të hënë, është një super ishuj. A kupton? Pra, vetëm kështu unë arrit tani të mendoj them kur ky 17 vjeç më rri ulur, do të ket iPhone-in e fundit, do të ket, ku ta di, 100 euro, 200 euro xhep, rrobat e fundit, ndërkohë unë tëra këto as nuk i njeh sepse edhe koha në atë kohë atëherë nuk i kishte, pra rrobat kishte, por rrobat kishte, por domethënë edhe unë domethënë e doja këtë gjë. Po ndërkohë qëllimi im ishte tjetër gjë. Domethënë unë duhet ikja përpara. Dhe kur përfundova në Belgjik, domethënë Brukseli në 99-ën nuk ka lidhje fare me 97-ën e Belgjikës. Pra kush ka qenë ato vite, okay, di se çka do të them me këtë. Pra Brukseli 99-ën, 2000-shën, 2001-shën ka qenë i egër. Po kur them i egër, domthonë o do bëhej, domethënë një po themi harakat apo ku ta diun në sensin që të mbijetoje në mënyrën si vajta unë legalisht. Po. Dhe që s'kisha njerëj. Ndryshe, nëse ti kishe një familje që të priste, që ishe në një punë normale, okay. Por përndryshe, nëse ti shkoje dhe s'kishe njëri që të priste, atëherë ti duhet haje. Diku duhet flije, sepse s'do rrihet tërë kohën poshtë urës. Okay? Pra, një nga punët po themi që unë bëra, ishte pikërisht kjo. Domthonë, transportoja, kam qenë një pilot i tmerrshëm, mos o zot, domethënë, a kupton? Si në motorra, në makina, por në motorra për shembull, po dalim tani një çik vetëm thjesht po bëj një devijim tek tema. Në motor për shembull, kam pasur një papaki në ato Kawasakit ku më çonin majë të gishin tokë, kështu. Dhe ishte gjithkohon lushnjë, po kur them dëgjoje për shembull zhurmën ke plasmasi për marr shembull, për 10 sekonda mund të më shikoje në fund tek me çela këy byrekve. Dhe doon isha kështu veja shpiha ja dajak do më thënë nga babaj, se i thoni në e këshu shu qunë, jo të shna shtypit e rrëve. Dhe gjyshe i me rafë me pas, kur veja në shpiha, më rrithë dhe babaj, më shikon të që i veja ka malecin. E thoshe, ure kjo ditë keqin nëna, pse ja veja të gjënë aty ti? I thoshe, po ja veja që të tambaj. Po po si vure atë ti, thoshe, bie kjo? Po i thoshe, po kjo kus marë këm të veta, do të maj ty, thoshe, që këti keqin nëna. Pra, do të them që gjërat po themi këto gjërat e shpejta, nuk e di, ajo që jam edhe vetë, domethënë super i lëvizshëm dhe pra nuk njeha frikë. Dhe nuk e njoh frikën. Mbasi aktualisht njoh frikën racionale, pra frikën e vetëdijshme. Por frika ime historikisht ka qenë dhe aktualisht dhe njerëzve, frika ime është kthyer në guxim. Nuk është frikë që më bllokon, frikë që unë guxoj. Pra, nuk kam frikë nga guxi, nuk kam frikë nga dështimi. Dështimi për mua është mësim sepse kam dështuar pafund në shumë gjëra ndjer. Sa kam mësuar, kam nxjerr më të mirën në këtë. Pra, unë thoj, ok, do e bëj këtë gjë dhe nuk mendoja që po sikur të më arrestoj. Po, e më arreston? Pra, unë po rrezikoj. Po pa rrezik nuk ka asgjë. I bie që nëse unë nuk do rrezikoj këtë, çfarë do bëj? Do vetë të vjedh. Po dhe vjedhja nuk është rrezik? Po, po për te i kësaj. Po e futem dikujt, do të thënë, do i vjet diçka për shembull, do i marr diçka që. Po, sepse pra ti futesh në shtëpinë dikujt. Dhe mund t'i marrësh atij çfarë nuk ke në shtëpi. Mund t'i marrësh mbase po marr shembull atë kohë ishin franga. 50.000 franga. Po ku ta dish ti se çfarë problemi mund të ketë, çfarë halli mund të ketë shtëpia e tij, ke marrë me amanetin e fundit, shpirtin e fundit. Ai mund të ketë marrë ato para borxh sepse mund të ketë diçka një fëmijë smur, mund të jetë vetë smur. Pra këto ishin gjëra për shembull që un i kam patur parim. Nëse apo po marr këtë tjetër, nëse mund të ishte një grup, do të thoshë Klodi, futemi në vjedhje në një bank,
Dhe, ok, banka dhe mund fuset e vjetë, sepse nuk po vjetë një individ, po vjetë masa dhe, por ti nga moment që po të intereson ty, banka për shumë luvodh, por prap lek të duja, dhe më thëmë banka ty do t'i kthej. A ullon? Dhe, këtë punën për shumë që kam që bëra me transportin e njerëzve, pra, ishte do më thëmë që, kur mora ato, po themi ato parate para, pra, dhe njerë, themi të kjo që 17 vjetës po shkoja 18 dhe sigurisht pra nuk e mohoj, them qëllimi imi ishte hej me bër lek dhe kur mora ato 21 frangat për 20 minuta rrugë thash wow, 20 minuta 21 franga dhe unë kam qënë rekord në Bruxelles dhe më thëmë qënë atë kërkoni që nëse gjithë e bëni një orë diçka, po themi parkingun atje unë e kisha 20 minuta vajtja ardhje dhe në natat për shembull mund bëja po themi 5 rrugë, sepse pastaj të lënë makinën e kamionit duhet ashtu. Në 5 rrugë për shembull i kisha çuar 100.000 franga. Domthonë 100.000 franga, domthonë 50.000 franga, domthonë në natët bëja gati për 500 euro, domthonë 1000 euro, varet domthonë nga rrugët që çoja. Dhe ishin para. Po ishin shumë para. Po, ishin shumë. Janë edhe sot janë shumë. Po. Ishin shumë para, po ka një gjë. Ato para kush po i merrte? Po i merre unë. Ndërkohë në moshën time, unë nuk kisha as kënd që të më thoshte ej, ti po i bën këto para? Po si ti kursesh? Pra unë dia, më thonë se po rrezikoja për të fituar, Po jo për të investuar. Si të investuar? Dhe investimi im këto para si ishte? Doon. Okej, okay, tek rrobat, ti më realisht sot domethënë kam këto, këto janë florinë të mi, pasuritë e mia. Ndërkohë si gjithë shqiptarët do më thëmë të jemi realist pak, unë shpenzoja shumë të florin. Shikoje do më thëmë, varë se plaja do më nga në këtër kush ma të florin. E di, e di. A udhëm, edhe themë, okej, okay, ignoranca të bënd vetën, nuk është e puna ignorancës, por okej, okay, shikoje dhe mendoje do më thëmë, pra e shpenzoja të këto gjëra. Një pjesë e madhe për shumë pas taj e parave, dhe themë për këtë nuk jam pishmon, ishte të më thëmë pikërish duke ndimuar familjen, kushurin, njërës për shumë që edhe i kisha në fshat për shumë që kishin nevoj. Pra, një pjesë e madhe parave i ikni në të lloj forme. Ku në një moment do më thëmë të jetës ndodhi që, pra, çdo gjë, them, asgjë nuk ndodh pas një arsye. Pra, çdo gjë ndodh në kohën e saj dhe ti në atë gjë që ndodh, duhet vetëm thjesht të frenosh pak dhe të reflektosh. Të realizosh pse ajo gjë ndodhi dhe çfarë ajo gjë do të japi ty si mësim. Pra, ashtu siç më ndodhi kjo në 97-ën, okay, që unë duhet ikja, ashtu më ndodhi kjo në Bruxelles, që unë të bëja një kthesë në jetën time. I ke fjalën për aksidentin apo? Po. Do të thënë aksident. Çfarë ndodhi në aksident? Atëre, aksidenti mendoj që bëri këtë kthesën e madhe për ty, pra ishte atëre, si ndodhi kjo gjë? Unë fakt, në një moment isha i kërkuar nga policia. Isha i kërkuar nga policia, do më thënë kërkoja, isha foto kështë dalur, dhe gjithë gjithë kohës isha do më thënë, bi 7-8 herë i ndjekur dhe ikur. Do më thënë, çmenduria më e fundit ka qënë ku i kam rënë makinës policisë, doan në një postoblok që më kishin bërë, i kam rënë makinës policisë, çar postoblokun dhe nga aty se s'kisha pastaj rrugë zgjidhje tjetër, jam futur që me siguri nëse ke parë autostradat në Belgjikë janë 3-4 korsi. Po. Jam futur në kundravajtje në autostradë që unë të ikja sepse ishin shumë dhe më kujtohet se si sot un kam patur një Golf 2, domethënë Golf 2 ishte GTI benzin, domethënë që të bëja domethënë këto gjëra duhet të kishe makina të shpejta. Jam futur kundra vajtje në autostradë me qindra makina që unë t'ikja. Dhe domethënë nuk është se ikja pik plumi, sepse kur shikoja makinat këtu dhe unë domethënë që gjithkohës isha e thoja kërkoja vetëm 1 kilometër jam shmangur, por në një moment pash gjithë makinat e policisë që ndaluan duke vënë duart në kokë nga po vete këtu se mund të kisha shkaktuar ato s'po i binte mendja ke vetja ime. Po thoshin okay, këtu do marrim qafë gjithë tjerët. Dhe mos e bëni këtë gjë. Jo, jo, absolutisht jo. Domethënë, bëni çfarë ju them, dëgjoni çfarë jam bërë, po mos bëni çfarë kam bërë.
sepse sigurisht asu kë i bëj. Dhe i ka domethënë, pastaj aksidenti si ndodhi domethënë sigurisht po prap ka ndodhur domethënë duke më ndjekur policia, por kësa radhe kam qenë motor. Dhe aty domethënë normal. Nëse me katër rrota ti mund të bësh devijime, manovra, çfarë duash ti me motor. Domethënë, pati i redi çka je? Jo, ishte shpejtësia shumë e lartë, domethënë që un pastaj rrshkita do. Ishte shpejtësia shumë e lartë, as vet nuk bësh fjalë sikur çka shpejtësia ka motor. Dhe nuk e di as vet pastaj se si, po themi, shpëtova, pra nuk e di as vet. Nuk ka qenë ora ime, nuk e diet kur është ora ime. Ne dim orën kur kemi lindur, por nuk dim orën domethënë se kur do ikim. Okej? Okay? Pra them ne kemi lindur për një emision. Dhe ke për shkakun që emisionin e kanë të shkurtër, ke që emisionin e kanë të gjatë. Unë nuk e di, domethënë shpresoj dhe ore për të gjithë ne këtu dhe ata që na ndjekin që të kemi një emision të gjatë. Ne kanë 140 vjeç, ta kanë thënë. Nuk e di, unë do të kem gen nga gjyshja ime 106 vjeç, domethënë vajti. Dhe domethënë pas këtij aksidenti normal, psova shumë dëmtime, thyrje, duart, këmbët, hekra, këtej, hekra, ndej. Qike edhe në? Sigurisht, po. Sigurisht, domethënë pastaj më arrestuan, dhe dihet kur ti bën diçka ilegale dhe kërkohet, domethënë mund të dalësh edhe pa bërë një çik burg. Dhe kjo që e kthesa ime, domethënë e tërë. Kjo që e kthesa ime di përse, sepse nëse nuk do kishë ndodhur kjo, mendoj që nuk do kishë ndaluar. Mendoj, nuk e di, mase okej, mund kisha në një moment mund kisha ndryshuar ose mund bëja në një biznes, në një diçka time, sepse doon nuk është se po themi do më pëlqente gjithkohë kjo gjë. Në të vërtetë, domethënë ishte diçka që isha i vetëdijshëm e bëja sepse kishte nevojë për para, nuk kisha njerëj, domethënë duhet dilja nga situata. Por kjo pjesa pastaj e qëndrimit për ca kohë, po themi në burg, më bëri që unë të qëndroja me veten. Dhe kjo është problemi më i madh me njerëzit. Se nuk qëndrojmë pak me veten. Domethënë njerëzit vrapojnë tërë kohën pas gjërave themun që nuk kanë, dhe duhet kemë edhe këtë, dhe re, pastaj harrojnë ato çka kanë. Nuk i vlerësojnë ato çka kanë. Dhe unë, me këtë që më ndodhi, kuptova që ato gjithçka çka kisha nga ana monetare, që kisha, pra themi kisha bërë ca para, në një moment si kisha më. Por çka kisha vetëm veten time. Se i mori njerëzit, i mori avokati, i mori shteti. Pra, reflektova që nuk kisha asë shëndetin e plot, dhe aty pastaj thash, okej, pra unë kam parat, por nuk po vej do të shëndetin. Unë kam parat, por nuk më marrë do të lirin. Më kanë marrë lirin fizike, por nuk më kanë marrë lirin e mëndjes. Nuk më kanë marrë lirin e fjales. Okay? Nuk kanë marrë lirin e shpirtit. Dhe them, kjo derë që mua më mbyllë, do hapet. Është vetëm dera që unë do shkoj poshtë dhe nuk hapet më. Pra, çfarë lloj dere në jetë që ty të mbyllet, okay? Herët avonë, nëse ti ke durim dhe, do më thënë, kryon një farë strategjia, apo këtë di unë, do hapet. Dhe pas asaj dere... Pas të hapen dyrët të tjera. Sigurisht. Pas asaj dere, të mdel një dritë shumë e bukur. Pse? Sepse kur ti sakrifikon në jetë, shpërblesh. Por kur ti sakrifikon, në sensin, them, pa bërë dinakërira, ose pa ja patru me hile njerëzve, por sakrifikon me forcat e tuja. Sepse një pjesë e madhe e njerëzve, domethënë, sakrifikojnë shumë pak dhe kërkojnë domethënë që pjesën më të madhe ta bëjnë tjerët. Nuk shpërblehesh domethënë nga forca e universit në këtë lloj forme. Pra, gjatë gjithë këtë sakrifice që unë bëra, domethënë, unë frenova, aty unë kisha të gjithë kohën në dispozicion të rria me veten. Të analizoja veten time ku shisha, çfarë doja të bëja, ku doja të shkoja, ku doja të arrija. Dhe atë çka unë bëja, po të vërtet, a isha unë? Pra,
A do vazhdoja kurtedilja nga aty? Sepse në burg ka dy gjëra. O do kthesh mirë, o do kthesh më keq. Probabiliteti të kthesh më keq është 90%. Të kthesh për më mirë është 10%. Përse? Sepse dihet brenda në burg çfarë ke. Të prodhosh frutë të tjera. Që ja. Të tjera. Pra. Kush është për ar, kush është për drog, kush është për këtë dhe kur ti dëgjon njërin që më thotë unë kam këtë linjë, unë bëj këtë gjë, unë bëj këtë gjë, automatikisht, nëse joshësh akoma nga parat, do përfshihesh. Sepse thotë, okay, do dal tani, çfarë do bëj, do shoh, hajde po futem po prap, domethënë që do bëj para. Është shumë e vështirë për të marrë në punë, për ta bërë biznes tëndin, sepse konsiderohesh si ti burgos po, etj etj. Pra është algon? Etiketohesh shumë keq. Është po. Dhe probabiliteti që të kthesh për më mirë është shumë i pakët. Por duhet të jesh shumë i fortë. Çka do thotë që nga momenti që ti ke qëllimet tuaja të qarta, domethënë pas kësaj unë do bëjmë ky dhe jo me ky, okay? Qëndroj kësaj. Nuk po them nuk mos shoqërohesh me këta, po mos u përfshin në atë çka të propozoj. Apo të ke ndonjë mik ende nga ata që kanë qenë? Shumë. E di pse? Sepse mbas rehabilitimit tim fizik, unë kam lënë, do më thënë, shumë mbresa dhe shumë ndryshime brënda në burë. Pra të njërës me... Rehabilitove, ndërko që ishe në burë, i burgosur. Po, që ka do thotë, flasë për njërës, do më thënë italian, apo holandez, sepse një më thë jo holandez, po ke holandez janë jo kriminel, apo që atëm tjetër, kolumbian, arab, do të thonë njerëz që edhe rënqetëm në herë domethënë që unë nuk bëja asgjë, vetëm thjesht isha në atë botën time kur rehabilitova që do të thonë unë sportin historikisht e kam adhuruar, kam qenë gjimnazist dhe fillova do të thonë ata kanë një person që brenda u fut me paterica, do të thonë çdo ditë ishte në fizioterapi, në rehabilitim me hekra dhe brënda disa muaj ishë ato pan një person që i hoqi të dhe po ecte. Pastaj pan që po vraponte. Dhe automatikisht, unë them, këta gangsterat e vërtet, po flasë do më thëmë për kalabrez që do më thëmë që të ftoni për një kafe aty, do më thëmë, ose të shëqëroni me ty, njerëz e tjerë që shikoni këshu, do më thëmë, ishë me të vërtet një respekt i madhë. Pse, sepse më them, nuk janë gangstera, më falë për shprejnë karajoz apo ignorant. Janë njerëz, do më them, me intelekt. Ajtë, ma kështë bërë biografin kush ishta unë, qa forë se kisha unë. Dhe, qëfar bënin? Fillonin së tërviteshin me mua. Sepse i përqenë të sporti, shikon që unë isha në botën time, nuk përzihesha, do më them, me tjerë. Shikonin për shumë që fillova tek pjesa do më thënë e kësaj e jogës edhe do më thënë aty që po themi lidhja ime në pjesa, po, me pjesën e jogës edhe dashuria jote po. Dhe këta që bënë duke që se këta ishin kufizuar nuk ishin shumë privilegje në burg në sensin që ti qonin në për disa vende sepse posideroshin do më thënë në kriminelit të sigurisë të lartë. Okay, vetë majri, unë isha rehabilitu si këtyre. Dhe, ja pse them që këtesa ime e fort, sepse thash, dhe më dhe aty thash, wow, nuk ka gjë më të bukur kërti e shërbën tjerë, kërti i ndryshon jetën tjerë, sepse unë i ndryshova shëndetin atyre. Pra, qka do foto i ndryshova shëndetin atyre? Flasë me njerës që ishin në mosh, mbi 60, flasë me njerës që ishin me dëmtime, qumrat e rinë, gangstera, që morën vetën e tyre në dorë dhe unë nuk e dija, por kur kam dalë nga burgu, unë kam dalë me 11.500 euro që këta derdhën në emrin tim, mos dija gjë. Wow. Pa. Pra gjithë ta derdhën para për ty, me që se ti ndimoje. Ndimoja dhe e dinin, unë vizita s'kisha, sepse s'kisha familjarë që vinin. Më sillnin vetëm kaq, më sillnin rroba, më sillnin ushqime dhe i thoja, "Dgjoj. Jo, mos, domethënë, nuk e pranoja sepse
kisha këtë krenarin time, në sensin që unë edhe punoja, do më thënë, në burg, punoja si përkthyes. Do më thënë, në burg unë lash një, them një histori shumë të fort, sepse fillova, do më thënë, punoja përkthyes, do më thënë, unë kam tre certifikata nga burgu, certifikatën e pikturës, të poezis dhe të teatrit. Wow. A kupton? Do më thënë, ai shumë gjëra sa që e gjithë kjo, do më thënë, ky ndryshim apo gjithë kjo histori, gjithë kjo gjë filloi nga atje. Pra, nuk, dhe njëherë, them, nuk ishte situata, pra nuk ishte ai vendi që më bëri që të dilja un aktor. Pra aktrimin unë e kisha brenda. Unë vi nga një familje muzikantësh, do më thënë, muzikën, artin unë adhuroj, pikturën, poezinë adhuroj. Pra që në vogli 12 vjeç, shkoja në përdasma, do më thënë, me jazz, dhe marrë unë i vdis një njerëzit, vetëm se jazzi mua më mbulon, dhe unë i bia jazzit në këmë, që më shikur një njerëzit. A vëdhën? Do më thënë, ishe diçka. Dhe, me këto gjëra, do më thënë, unë u lidha atje. Pse? Sepse pa ta kohën. Pra kjo që mua, koha me lejoj që unë të zbuloja talentet e mija. Shka, mos ja verë vetëm kohës. Jo. Verëja edhe vetës të. Jo, vetë. Ti vendose. Atëhere, absolutisht ishtë vetja ime. Por ka një gjë. Sa veta ka që dëgjojmë ne, që pra pjesën më të madhe të kohës në kush në e merë? Punë. Gjodi, do ndaj një gjë me ty. Mm. Është personale, për do e ndaj. Mm-hmm. Vllai im për para rrët 4 muajsh, pasoi një aksident ku ju thyen dy këto themrat. Mm-hmm. Kur zua nga një lartësi dhe theu dy themrat. Mm-hmm. Dhe unë kam shumë xhan, e kam vlla pa tjetër, dhe duaj që të mirësohet e tjerë. Dhe i kam dhuruar libra dhe i tashi me qënë se je, se s'ke qa bënë, dhe i shtrirë, burë. Dhe thëmë, karët dume ca shtrirë. Deri për para dy javësh, po thuaj se nuk kishte lexuar asë një gjë. Pra, ai vendosi që të mos lexonte, ose provonte një faqe dhe pastaj rrinte. Mm-hmm. Gjatë dy javëve të fundit, për 1001 arsye, po thuaj se kam mbaruar njëri nga libra që unë i kam sugjeruar, mm-hmm. ndërkohë që realisht në do doja që ai të kështë lexuar edhe më shumë, pra jo vetëm atë librin që unë i dash, mm-hmm. po dhe libra dhe tjerë, që unë i kam dhënë. Pse? Sepse unë mendoj që gjithë mençuria, zgjuarësia, kultura, edukata, e gjithë i rruzullit toksor ku ne jetojmë, e gjithë saj mençurie botërore, ekonomisë globale, zhvillimit, progresit, teknologjisë, është shkruar në për libra. Pra në qofë se ti do të rritesh, lexo diçka. Mm-hmm. Dhe ka vendosë, më thënë, vllai më në fund vendosi të lexonte, po se di se sa i fut në tru dhe sa prej ka lexuar kod për galla, për qenë. Pra, është vendimarrja jote që ti more për t'ju fokusuar jogës, për t'ju fokusuar shërbimin ndaj të tjerëve, për të dhënit të tjerëve, të bërjes gjëreve për ta, që ty të erdhi mbrapsh. Dhe njëkohësisht të kanë ndryshuar jetën, sepse nëse ti do kështë vazhduar ashtu siç po vazhdoje, gjasat janë që edhe unë mos ishte sot. Edhe nëse do ishte sot, nuk do ishte ky super fit njeri që je. Nuk do ishte ky super, më thënë, një njeri që gjithë të vlerësojnë për atë që je i këndshëm, i qetë, energjik, dashamirës, i buzëqeshur, dhe unë kam bajtë sashtime këtu për ty, mm-hmm. që është, pra ti, jo vetëm dashuron jogën, dashuron natyrën që folëm pak më para, ti dashuron dhe respekton maksimalisht femrat, pra e që te pak më përpara që femrat janë shumë përdëruse, është sepse ti e konstaton, po ti do ato, ti dashuron ato, ti vlerëson ato, ti respekton ato, ajo që të regove kur ishe i vogël, që me të vërtet nuk lejoje, pra në një farë mënyre ti shkoj dhe zieshe për tjerët, për motrat e tua dhe për gocat e tjera të lagjes. Po, pse sepse i doja ato, për të imbroja ato, dhe pse u thoje që verni atë fundin poshtë gjurit, por përse i ti e bëje sepse i doje, sepse nuk doje që dikush tjetër, ti nga të smonë, dhe se ishin kodë vështira. Normal.
Ok? Mm-hmm. Por nuk ndodhë një gjë sot, pra ti sot je komplet ndryshe. Edhe ka shqityre, sepse është kohë tjetër. Pra jo gjë, burgu të ndryshoj dhe të bërë njëri shumë më të mirë. Por jo sepse ndodhi nga burgu, jo. Por sepse ti vendose. Absolutisht, pra këtë them, nuk ndodhi nga burgu. Pra, ajo që ka burgu mua më dhuroj, ishte tër kohën. Pra, që ka të thot, jo ishte 12 orë të ditës, pra këtë më dhuroj, që s'kisha qa bëja, isha 4 faqe muri. Nëse s'do më kisha ndodhur kjo, pra nuk e dini se kjo ndryshime dhe mund të kisha ndodhur, por edhe mbase jo. Pra, pse them këtë? Sepse isha tërkohën i fokusuar në gjërat, po themi që bëja jashtë. Okej? Okay? Gjërat materiale. Pra, nuk ndaloja të reflektoja një sekond. Ti bëj pyetje, ej, do bëni gjë tjetër? Të ndryshojmë? Të merresh me veten time, vetëm kaq. Të ndaloja dhe të merresh me veten time. Pra, nuk po themi ishte burgu që më ndryshoi. Absolutisht, kjo është vetja ime, dhe unë këtë them. Domthonë, çdo lloj gjëje që ti do të bësh, edhe biles, nuk e di nëse e ke parë, e ke lexuar, më kam shkruar këtu mbrapa në bluze. Po po e lexova tjetër. Pra, them vetëm ti mund ta ndryshosh jetën tënde. Pra, burgu mua më dhuroi kohën. Këtë desha asgjëja. Këtë desha asgjëja. Kupton? Sa po them. Pra, asgjë tjetër. Sepse nëse unë nuk do doja, do kisha dalë më keq. Pra, unë desha dhe dola kjo që jam sot. Pse? Sepse vura në peshore, gjën e mirë dhe gjën e keqe. Kush më bënte më shumë të lumtur? Sepse në fund fare çdo gjë që ne bëjmë jetë, për çfarë e bëjmë? Për çfarë e bëjmë? Vërtet, vërtet. Pra, ti rrit një biznes për çfarë? Për të dhënë lumturi. Rrit familjen për çfarë? Për të dhënë lumturi. Bën fëmijë për çfarë? Për të dhënë lumturi. Por nëse këto nuk të kthejnë lumturi mbrapsht, do thotë që nuk janë gjërat që janë për ty. Pra, ndrysho. Klodi, nina është dashur. Pra dhe ty dhe mua për arsye të ndryshme, por na është dashur kryesisht arsye financiare, ti kisha edhe pjesën e jetës, rrezikut, sa çka do bëje, por lidhe me kushtet që ne kemi jetuar ato vite. Pra po flas në vitet që dhe unë jam larguar, unë kam ikur 99-ën, po që 93-shën kam ikur në Greqi, pra. Dhe pastaj u ktheva, bëra ushtrin, fillova universitetin, ndodhi 97-ta, zjarr. Ti kemi bëhemi të rritemi, të zhvillohemi, të kemi para, financa, ndihmojmë veten tonë, familjet tona. Ajo çka unë ndjej dhe ti ndjen sot dhe ti e the pak më përpara, më dhëm kur shoh 16-vjeçar, 17-vjeçar që nuk din se çfarë duan. Madje më e keqja e që unë mendoj e shumicës prej tyre që ata mendojnë dhe një nga dëshirat e tyre është të ikin nga Shqipëria, të zhduken nga ky vend. Ky vend zbëhet, ky vend koti. Dhe duan të ikin gjithandej. Çfarë do të sigurohet? Atëherë, se të gjithë do të bëhen milionera? Po, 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 po. Duan të bëhen milionera, por duan të bëhen edhe shumë shpejt. Duan të bëhen edhe pa sakrifica, okay, pa lodhje. Por unë do këshilla ime, di çfarë do ishte? Absolutisht, unë ja sugjeroj që të ikin ta provojnë. Ta shikojnë. Emigrimi është i rëndë. Më falë për shprehjen, emigrimi do pyth. Emigrimi nuk është bashkë me lule. Emigrimi nuk është bashkë, po. Emigrimi nuk është bashkë me lule. Pse je i sugjeroj të ikin? Sepse këta që rrin këtu janë këta që domthon un them jo shkaktare, domthon si t'ia gjej fjalën. Domthon persona faktorët jo. S'po vjen fjala. Domthon ata personat e parë po themi që themun tek disa tek rinia që janë e plogusht, janë prindrit. Fajtorët e parë. Pse? O bubu çuni. Jo mami. O bubu goca. Na lek. Ne, dhe automatikisht kur ti e mëson fëmijën në këtë lloj forme, çka i bën? E dembelos. Nuk i jep besim. Edhe thotë kam gjërat e gati. Mami aty, babi aty dhe kur rritet, ai smer dot vendim. Pse? Sepse e ka marrë vendimet mami. E ka marrë vendimet babi. E thotë, mos jam i afbëj asgjë. Okej? Okay? Pra, doli, do më thonë, u rrit, e shikoj që, quje, nise të bëj një eksperiencë, të shikoj që farë është, dhe pastaj të vi, do këthejet më i mirë, më i fort. Okej? Okay? Dhe mund të them këtë. Po të nise të parate veta, jo me lek të mami dhe da. Absolutisht. Se di që më bëjnë i nisin, i japin, jo vetëm paguajnë shumë para.
ju paguajnë dhe qiranë e shpive, e tjere tjere dhe ata dhe pas ta i kthejnë pas tre muajsh, po s'kanë marrë asimësim se të argjuan vetëm lekët e mamit dhe babit. Absolutisht. Atëre, ka një gjë, që unë në migrim kam qënë, edhe sotë, edhe, do më thënë, mbase kjo është një nga gjërat që më duan më shumë femra. Unë jam, do më thënë, vetë grua, vetë burë, do më thënë, burë, okay, po vetë grua, vetë estime, që ka do thotë, adhuroj të gatuaj, mbaroj të hekuros, gjërat e mija hekuros vetë. Pra, lavatriqe më punë të shpisë, në pastrimi i shtëpisë, i prurat, për mua është një meditim, është një argëtim, por mbaroj. Përse? Sepse jeta në emigrim më vuri përpara kësaj gjëje, ku nuk duhet të zgjidhja. O do rria zhul, gjë që vjen nga familja, themi kjo gjë. Këtë edukat, këtë gjë, të gjithë ne kemi, domethënë, po themi si motra, vëllezër këtë gjë, sepse mamaja është meraklie, babai është qefli, okay? O do rria si zhulaq, ose do rria ai si doja të isha. O do haja si doja unë, si isha mësuar shtëpi, ose do dile do haja budalliqe jashtë. O do pija cigare, do më thënë, se pinte shoqëria dhe, ose nuk do pija, do më thënë. Dhe të gjitha këto gjëra ishin zgjedhje. Pra unë zgjodha. Dhe unë isha, pra kjo që jam. Gatuaj vetë. Okej? Okay? Për ndryshe, unë punoja. Kam provuar kekrat e tua dhe recetin. Pra, unë në një moment kur fillova punën, kisha para. Unë të haja jashtë. Jo, pse? Sepse doja të gatuaja vetë, me dorën time. Doja ta shijoja vetë. Pra, emigrimi mua më ka pasuruar pa fund. Dhe unë, pra, dhe më thënë një, pse u ktheve ti? Kjo është, do më thënë gjitha jo që njërësit dhe me thotë, dhe unë u ktheva pse, sepse në një moment, ndalova dhe thash, pse më mbanë mua Belgjika? Më mbanë sepse, krashia saj çfarë unë kisha bërë. Kush ishte ai që nuk e pranon një individ që ka ndryshuar? Të gjithë kanë bërë gabime. Kush je sot? Jo kush ke qenë. Okej? Okay? Kush je sot? Dhe kush do të jesh nesër? Çfarë duhet bërë? Nëse një mua Belgjika, sigurisht unë jam impenjuar, kam punuar fort, i kam bindur që kam ndryshuar. Pra, kam dalë me një dosje nga burgu të bardh. Komplet të bardh. Pra çka do të thotë? Asnjë raport negativ, asnjë ilaç depresiv, do të thonë në faqen e mjekësisë të ilaçeve ku një pjesë e madhe e burgaxhinëve merrin ilaçe depresioni, ilaçe për të fjetur gjumë. Dhe dini si çdo ditur. Po normal. Pra, dhe kur bëja terapi me psikologen, ajo më pastaj në një moment më thriste për qejf se kishte qejf fliste me mua, por kur më pyeste domethënë, po si e kalon ti, si e shuk kohën, sepse ne kishim vetëm 45 minuta në ditë ajër. Vetëm 45 minuta. Dhe çka do thot, një ditë ishte para dite, një ditë mbas dite, po para dite bëhet llaf në orën 6 të mëngjesit. Dhe në dimër isha unë dhe mbase 2-3 veta që dilnim. Po kur them dimër, minus 5, bor, shi, ata thoshin, shpeshem ka qëllun që jam vetëm. Shën Klodian, po s'ka asë njëri, po atëherë të unë s'dalë për njërës, dalë për vetën time. Kjo është liria ime, dalë marajo. Pra, e gjithë kjo gjë, në dosjen time ishe pozitive. Përse? Sepse kjo bëri tëra të gjënë që unë të vlerësoja të pak liri që kishe të dilja nga ato katër faqet e murit. Kjo bëri që ata të kuptonin që unë doja të mësoja nga burgu. Nuk doja ta kaloja burgun me duke fjetur gjumë. Sepse në fund fare, nëse ti fle gjumë, në fund të gjës, kur thonë, ej, hajde dole i lirë, kuptove gjë? Jo, pse? Se kam qenë gjumë. Unë duha të mësoja. Unë dilja jashtë 25 minuta, vrapoja, mësoja, realizoja, mendoja. Okay? Pra, unë duha të ndjeja atë që po përjetoja. Duha të ndjeja 100%. Kam përjetuar edhe momente dhimshme, do më thonë, kur them dhimshme, unë ka qelluar që kam përfunduar edhe në Birut. Në Birut 3-4-9-10, që uzia do më thënë me... Në përgjësi uzini me Marokian. Pse e një racë që nuk parashkoni. Pra, në një javë, 3-4-9-10, që nuk di sa është ora, nëse është ditë po është natë, të sillin bukën, do më thënë ata kaj që racioni vogël nuk e që mund gatuash, okay? Të sillin një legend, do më thënë me ujku t'lash, me dorash,
banjo është aty, domethënë do e shkarkojnë ata kur të shohin domethënë ujë. Dhe aty nuk ke 45 minuta ajër, ke 25 minuta ngjashmë mjezit. Dhe aty domethënë 25 minuta ngjashmë mjezit u nisha kështu. Jashtë. Dhe vetëm stërvitje, stërvitje, stërvitje tërkohë. Pra, e tërë kjo ishe një mësim për mua. E tërë kjo më ka bërë mua kjo që jam. Kur unë i them, njerëzve mund t'i duket çudi. Mund t'i duket diçka në një film i parë. Kjo është eksperjenca jetës time. Këto e kam jetuar unë. Dhe këto janë ato që mund bëjnë kjo që jam. Dhe, si që thash, kur kam dalë nga burgu, do më dhe me gjithë këtë perkors që unë kam bërë brënda. Do më thënë, raportin e psikologës, psikiatrit, asistentë sociale të jashtme, të brëndshme, drejtori, e të gjithë, do më thënë, dosja ime ka qënë, do më thënë, diçka, wow! Dhe kam luftuar jashtë, që rifitova dokumentet, jo dhe në përmjet vajzës, kam qënë shumë, po shumë aktiv në punët vullnetare, të shtëpitë e fëmijëve, të gjitha, por atë që ka unë luftova më shumë dhe që doja, isha pikërisht të ktheja si një mësues shpirtëror në burg. Dhe këtu arrita. Unë kam punuar 4 vjet e gjysmë në burg, pastaj si mësues joga. Wow. Pa. Shiko, është krijohet ndonjëherë në një perceptim që dikush që shkon në burg për një mënyrë arsye është i paedukuar, i pashkolluar etj etj. Sa gjuhë fleti këtë ditë? Kur i them njerëzve që flas tet, thotë, "E? I ke studiuar?" Jo, ngrije zërin. Sa gjuhë fleti Klodi? Në total janë 8. Okej, sa prej këtyre të rinjve që po e dëgjojnë këtë podcast i mendon ti flasin 8 gjuhë? Asnjë. Okej. Pra, domethënë dëshira për të mësuar, dëshira për të edukuar, dëshira për të përmirësuar, dëshira për të kontribuar të bëri ty ky që je. Absolutisht. Dhe të bën ty ky që ti sot je duke shtuar vlerë në shoqërinë shqiptare nëpërmjet asaj çka ti bën. Sepse në fund fare unë dhe ti e dim që dhe persona individ që ti ke ndihmuar nga persona që kanë qenë super të smur, ndërkohë që vetëm nëpërmjet jogës ata sot janë shëndoshë mirë, janë të lumtur. Pa. E të tjera, e të tjera. Pra, koncepti, edhe koncepti jogës, asaj çka ti bën, nuk është thjesht një aktivitet fizik. Jo. Është shumë më tepër se aktivitet fizik, është mënyrë jetese. Dhe mënyrë jetese nuk kupton që ti të arrisësh atë mënyrën se si ti jeton nga këtu në këtu lart apo jo. Absolutisht. Pra lidhet me atë çka ti, jo thjesht veprimet që bën, mënyrën si mendon, mënyrën si merr frymë. Lidhet me atë se si ti ushqehesh, çfarë ushqimesh duhet hash. Pra, yoga në vetvete nuk janë vetëm ato lëvizje, ato, ku diun, sun salutation, apo ajo poza lotus, e lotus i pozës, vertikali, etj. Nuk janë vetëm ato, është shumë më tepër se sa kaq. Ky është mesazhi që unë do doja në mbyllje të këtij episodi, ndërkohë që ti ke shumë të erë bërë dhe episode të tjera. Të çonim njerëzve. Pra çfarë është yoga jo vetëm për ty, për çfarë do të jetë për ata? Pse duhet merren me yoga? Atëherë, nëse yoga më ndryshoi mua nga një luftëtar rrugë në luftëtar shpirtëror, nuk ka asnjëri tjetër që mos ta ndryshoj. Dhe kush është ai që nuk do të ndryshoj për të mirë? Gjithë do të mirë. Pra, yoga kanë katër gërma. Y, O, G, A. Katër gërma thjeshta ku ti gjen vetveten, lumturinë, mirësinë, dashurinë, forcën dhe vetbesimin. Sepse nëse ka një nga gjërat që njerëzve i mungon sot, rini sot është vetbesimi. Dhe nga momenti që ti nuk ke besim tek vetja jote, do thotë se nuk merr vendim për asgjë. Nga momenti që s'merr vendim çka do thotë se ke frikë. Dhe nëse ti ke frikë, do thotë se ke vdekur në çdo moment të jetës. Nuk përjeton dhe nuk shijon asgjë. Ndërsa nëse ti nuk e fri, njëherë do vdesësh, ama vdes i lumtur, sepse çdo gjë që ke dashur e ke bërë. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. E, më Klodi, disa kisha për të folur këtu, për
Ska gjë. Jemi tanë bëjmë përsëri atë tjetër. Kështu që unë ju falenderoj gjithë që na ndoqët dhe Klodi po ashtu. Edhe si episodi I parë që ne bëm, mendoj se ishte shumë mirë. Mendoj që përcua mesazhe fantastike tek ata njerëz që na dëgjojnë, sepse shumica mendojnë që jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë është lumturia, janë parat e të tjerë, ndërkohë që të gjitha këto janë brenda nesh. Absolutisht. Të gjitha këto ne I kemi dhe madje, nëse me të vërtet ti di diçka, kërkon diçka, ti mund ta bësh, mund ta japësh, mund ta arrish, nëse me të vërtet vendos për ta bërë, çfarë të bën përpara, vetbesimin. Ndërsa një nga gjërat që unë do doja të ndaja, ne e diskutuam pak më parë, është me vetbesimin dhe ashtu që është patjetër me vetdisiplinë. Nëse nuk ka dikush, nëse nuk vendosh këtë vetdisiplinë, nuk do bësh asnjë gjë asnjëherë. Dhe ishte pyetur Brian Tracy përpara disa vitesh, se nga ai ka vendosur shumë rregulla për shumë rules për sukses etj. Cili është rregulli numër 1? Rregulli numër 1 nga të gjithë rregullat që un kam lexuar, gjithë librat që kam shkruar, gjithë autorët që kam qenë është vetdisciplina. Ti je ky që je sepse ke patur vetbesim, dëshirë për të rritur dhe vetdisciplinë. Ata, ai apo ajo do bëhet ajo që do të bëhet dhe është ajo që është sepse ka ose nuk ka vetdisciplinë dhe vetbesim. Okej? Okay? Ndiqni super vlera, sepse të ftuar shumë interesant dhe tema shumë interesante dhe ne nuk kemi të cunguar brenda 1 minuti, 5 minuta, 2 minuta, prito, të ndalo tani. Jo, çdo kush do përçojë ato vlera që ai ka, ato që ai di në mënyrë më të mirë të mundshme. Jeni të papar, ju dëgjojmë përsëri, shiheni përsëri. Ta mbyllim me një mesazh. Yes, patjetër. Meqense pra. Ja vetë kamerën tënde. Je. Yeah. Meqense ne sot ishte hapja. Pra, unë them që përfundimi I çdo gjëje është shkaku I nisjes. Nëse nisja është e mirë, përfundimi do jetë I mirë. Nëse nisja është e keqe, s'ka se si përfundimi të jetë ndryshe. Pra, mendoj që kjo do jetë një super sukses. Seanca e parë ishte e tillë. Ishte fantastike, super fantastike. Shumë faleminderit, Klodi. Faleminderit.